La coalición y el diálogo no ha entrado, no ha entrado, no ha aparecido votado. No ha aparecido ni el diálogo. Le Nimos profili. Ja, que tu po si ata zoti tu ka po nuk po i ke më fal. Mezi ta. Problemi është që ne në praktikë sjellje të forcojmë strukturën. Siç tha Borri edhe ne kemi u e forumin e Nor, kryetari i cilit është Adnan Ismaku dhe në kryetari i forumit Robert Kush. Kja është një nga organizimi që i nga bëhë të kutë fundit dhe dhe falë drejtë me forumin e Grus, jena pak sa më të qalumë.